Protokolli nënshkruar ndërmjet Italisë dhe Shqipërisë për ngritjen e qendrave të riadhezimit për migrantët është në përputhje me ligjet e Bashkimit Evropian, për aq kohë sa të drejtat e migrantëve mbrohen plotësisht. Ky është opinioni i Nicolas Emilio, avokat i përgjithshëm në Gjykatën Evropiane të Drejtësisë, para vendimit përfundimtar të gjykatës në Luksemburg. Në një analizë të hollësishme, Emilio vëren se ligji i Bashkimit Evropian nuk e ndalon një shtet të krijojë qendra riadhezimi jashtë territorit të tij, por nënvizon nevojën për respektimin e të gjitha garancive ligjore për migrantët, përfshirë të drejtën për ndihmë ligjore, përkthim dhe kontakt me familjarët. Marrëveshja midis dy vendeve parashikon ngritjen e qendrave të pritjes në Gjadër dhe Shëngjin, duke sjellë kritika nga organizatat e të drejtave të njerëzit, si dhe disa juristë të cilët kanë ngritur pyetje lidhur me kushte të tilla për ndalimin dhe mbrojtjen e të drejtave të migrantëve. Nga ana tjetër, mbështetësit e marrëveshjes e shohin këtë si një mundësi për të ulur presionin mbi sistemin italian të azilit, si dhe për të përshpejtuar procedurat e shqyrtimit të kërkesave të azilit.